pasi fjalë nga banorët e plazës së re, shoj siç e pa dhe ju, në veçantë ju që jeni në punë policisë, në një hapje të menjëhershme dhe çuditshme të gardit mbrojtës të oficerëve të policisë që mbronin perimetrin e policisë. Kjo është qartësisht pjesë e një plani për të provokuar futjen e protestuesve në selinë e kryeministrisë. Sepse në asnjë rast policia dhe gardi policor, edhe kur ka presion shumë më të madh, nuk hapen atë mënyrë. Pra, ka patur një skenar të mirë menduar, paralajmëruar nga Edirama, për të çuar në dhunë dhe konfrontim. Ne qëndrojmë këtu me qytetarët, ne qëndrojmë në krah tyre e do të vazhdojmë të qëndrojmë deri në fund. Zoti Basha, protesta është organizuar nga ju, ja pikë qytetarët. Protesta është thirrur nga opozita me një qëllim politik. Qeveri tranzitore zgjedhet parakoshme t'i japim fund qeverisë që është kapur në vjedhje. Është kapur në vjedhje të Kunaza, është kapur në vjedhje të teatri, është kapur në vjedhje të votave, siç Birni dhe zëri Amerikës që marrin meritat, po në fakt edhe ju si gazetari investigative keni arritur të demonstroni përmes fakteve të prokurorisë dhe të sistemit drejtësisë. Në çdo vend të Europës kur qeveria kapet në vjedhje, ikën qeveria dhe shkojnë burg hajdutët, nuk vuan populli. Populli e ka kuptuar këtë, ndaj është bashkuar në këtë protestë që është më e madhja në 30 vite dhe është një thirrje. Asnjë protestues tentuar të shkatrojnë derën e kryeministrisë. Asnjë protestues nuk erdhi për të bërë akte dhune. Mbani mend. Ju e dini fare mirë se si organizohen protestat e dhunshme. Asnjë prej protestuesve këtu nuk erdhi të kryente akte dhune. Ata u provokuan dhe u nxitën nga një skenar i mirë menduar i Edi Ramës dhe ekzekutuar nga një grusht policësh të korruptuar dhe të lidhur me krimin. Megjithatë unë i bëj thirrje të gjithë efektivave të policisë të ruajnë qetësinë, sikundër i kërkoj qytetarëve të vazhdojnë të qëndrojnë të bashkuar në këtë protestë për drejtat e tyre.